بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ما من الله تجد مشيش مت مشير وسط اللهم زوتنا ذات متفرتات فلنرويم مرسي دي بكيمت الله تشوفشن بالداشرين تي دي درقوارين تي محمد صلى الله عليه وسلم si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Sado që shpirti i njeriu të jetë i hutuar apo i fshehur apo në gjum në shpellat e jetës, zëri i Hoxh Bilalit kur bëhet imam, kur lexon Kur'an, ta zgjon. Elhamdulillah. Zoti e shpërbleft Hoxhin e nderuar i cili ju përgjigj ftesës son, për çën ai si pari i këtyre aktiviteteve që kanë bënë me kalitjen e imanit ton dhe para përgatitjen ton për një Ramazan të suksesshëm. Nuk mund tjetë Ramazan i suksesshëm sa hapë mbyllë sytë, apo me një futje në Ramazan sa qel e mbyllë sytë. Jo, duhet mu përgatit për para, për këta arsye vinë këto ligjërata, duke e nisur me Hoxhën nderuar, Hoxhën ton të dashur, Bilalin, duke nis sonte e duke vazhduar kështu me datën 8, me datën 12, me datën 15 dhe me datën 19 që do të jetë edhe vula dhe mbyllja me shpresën e Zotit e këtij, le të themi, e kësaj serie aktivitetesh që kanë bënë pikërisht me forcimin e imanit dhe të besimit ton. Përpara se ta nisim me Hoxh Bilalin, ne do të ftojmë për të naknuar një pjesë nga Kurani, një djalosh i cili me të vërtet unë krenohem me të. Krenohem me të sepse ai është student në fakultet, në mekatronik, dhe është një kohësisht hafiz Kurani. Pra një besimtar mund bashkoj mes dijes, shkencës, dhe mund jetë dhe një besimtar i mirë dhe hafiz Kurani. Dhe prej surprizave të këtij Ramazani është se djaloshin fjalë hafizin nderuar Abdullahi do të jetë edhe zëvendësi im në këtë Ramazan gjatë teravive. Kështu që ja lej vendin për pak minuta hafizit Abdullahit që të naknoj një pjesë nga Kurani e më pas e merë fjalën omëlsina Hoxha jon i dashur Hoxh Bilali. Kështu që si fillim ftojmë hafizin të fadal, pastaj do të ftojmë Hoxh Bilalin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman kana minkum مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَأَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ شَهْرُ رَمَضَانَ الَّذِي أُنْزِلَ فِيهِ الْقُرْآنُ هُدًى لِلنَّاسِ وَبَيِّنَاتٍ مِنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Hafiz Abdullah, Zotë shpërbleft për leximin. Normalisht që kishte pak emocion, jo s'ka nevojë se kemi këtë, ai është kishte pak emocion Abdullah, hera parë që del kështu para xhamatit, zakonisht i rri xhamati mrapa, këtë herë kishte përpara, kështu që kishte pak emocione, po më të vërtet Zotë shpërbleft Habib, Zotë të nderoft. Pra le të shërbej vëllezër, ju që jeni këtu, po edhe për ata që po na ndjekin, le të shërbej rasti i këtij studenti, i këtij djaloshi, i cili pavarësisht angazhimit të tij studentor, shkencor, mbart edhe librin e Zotit në memorjen e tij. Pasi Zoti i Madh ka pajisë njeriu për një memorje shumë të madhe dhe kështu që ka vend në memorjen e njeriu sa dush për të gjitha. Elhamdulillah. Tani pa humbur kohë, e ftoj hoxhën e nderuar Hoxh Bilalin për të na kënaqur dhe freskuar me këshillat e tij dhe porositë e tij që ai e ka parë të arsyeshme për t'i ndarë me ne në këtë natë. Zoti shpërbleft Hoxh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma ba'd. E falenderoj Allahun xhalla shanuhu, paqja dhe bekimet qofshin me profetin ton dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, të nderuar me shokët e tij të dashur. Elus Zotin, na falit, na mëshiroj dhe ti falje ti mëshiroj gjithë ata besimtarë dhe besimtare që mundohen me shumë përkushtim të ndjekin rrugën e bukur edhe rrugën e pasër të Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Zoti ju shpërblef të gjithëve që jeni prezent, Allahu shpërblef të Hoxh Ahmed edhe stafit për këto aktivitetet bukra, për ftesën e këndshme, dhe e lusë Allahun Gjeleshanu që këto momente që po kalim së bashku t'i shkruaj se vape dhe shpërblime për gjithë se cilin për jush në librin e veprave. Vallaj, gjithë se cilin mund të shkote edhe mund zgjidhte që t'i kalote këto momente diku tjetër, po për hatër të Zotit ne jemi taku. Pasha Allahun, fakti që neve sot jemi në një xhami prej xhamive të Allahut të gjithë bashk, nuk është gjë tjetër vetëm se argument që Allahu Xhelalushanu ka dashuri për gjithë secilin prej jush. Nuk e them unë, e thot vetë profeti alayhi salatu vesselam në hadith kutsi që transmeton drejt për drejti prej Zotit ti, wajabat mahabbati lil mutahabbin fiya wal mutajalisin fiya wal mutazawirin fiya. E kam bërë obligim dashurinë time, thot Allahu Xhelalushanu. Pra e ka shkrujt Zotit që do t'jenë për dashurve ti ata që duen për hatër të Zotit pa asë një interes tjetër. Ata që ulen, ja si që mi ulë neve, në një mezhlis për hatër të Zotit pa asë një qëllim tjetër. Ata që shkëmbejnë vizita, si që kemi ardhën e gjithë se cili, do më thonë nga një vend, bashk, me nejt, me njëri tjetërin, pa asë një qëllim tjetër, vetëm se për hatër të Zotit Gjeleshanu. E si të mos tjetë shenjë dashurisë Allahu Xhelalushanu, kur vetë profeti alayhi salatu wassalam thotë vendet më të mira në sipërfaqen e tokës dhe më të dashurat tek Allahu Xhelalushanu janë shtëpitë e tij, subhanallahu. Sot jemi në vendin më të dashur që Allahu Xhelalushanu e pëlqen. Një prej shtëpive të Zotit Xhelalushanu. E kanë pyetur siç transmetohet Muhamedit alayhi salatu wassalam. Dhe i kanë thënë cilat janë vendet më të mira në sipërfaqen e tokës. Tha nuk di, tha po të pyet Xhibrilin alayhi salam. Kur e pyet Xhibrilin alayhis salam thot, nuk di, thot, po të pyet Zotin e gjithësisë, Zotin e botëve. Dhe Allahu Xhelalushanu i përgjigjet siç transmetohet dhe i thot që vendet më të mira dhe më të dashura për Allahu Xhelalushanu sipërfaqen e tokës janë xhamit. Elhamdulillah. I madhi Allah thot, inna ma ya'muru masajid Allahi men amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Tha asa ulaj ka një kunu minë al-muhtedin. Ka shumë mundësi edhe ka shumë gjasa që tjenë prej të udhëzuarve, pra që janë nën kujdesin e Allahut. Nuk mund të udhëzohet dikush pa dëshirën e Allahut Xhelalushanu. Sigur mos do të Zotit Xhelalushanu,
Dhe më thonë, nuk i jep të udhëzim dikujt. E ati që do Allahu Gjeleshan e udhëzon rrugën e drejt. Ka shumë mundësi që tjenë për atyre që është kujdes Zoti që ti qojnë në rrugën e duhur dhe në udhëzim, ata që i ndërtojnë xhamit dhe ata që i gjallërojnë xhamit, ja amurun e mesajit Allah. Dhe më thonë, i ndërtojnë ndërtim fizik, por edhe i ndërtojnë nga ana shpirtërore që t'japin gjallëri, i frekuentojnë xhamit me lejen e Zotit. Falin namazin, japin zekatin, besojnë Allahun ditën e gjykimit. Këta ka shumë mundësi që t'jenë të udhëzuarit. Vallahi për gëzim, për gjithë secilin për ju vëllezër, për gjithë secilin që frekuenton shtëpinë e Allahut xhaleshanu, ja shenjë që Zoti e don dikë që udhëzon për tek shtëpia e tij, që i jep inspirim që të jetë mysafir në shtëpinë e tij, vallahi. Një ditë po rinte profeti alayhi salatu selam me shokët e tij dhe i pyet, është hadith shumë i mrekullueshëm për Zotin, është i bukur shumë. Dhe i thotë, e junasi e ajabu imanën. Kush për njerëzve e ka besimin më mahnitës? Pra që është më u çudit me gjithmonë. Do më thonë më u mahnit me besimin e ti. Ebu Bekri radiallahu anhu, si shtregohet, thotë i dërguar i Allahut, e engjujt e Allahut. E engjujt e Allahut. Pra janë pranë Zotit, e adhurojnë Allahun Gjeleshanu pa fund, pa ndërprerje. Ndërsa profeti sallallahu alaihi wasallam thotë, çfarë ka këtu për tu mahnit, thotë. Ndërkohë që janë pranë Zotit, ndërkohë që Allahu për atë qëllim i ka kriju, nuk dalin dot nga qëllimi i krijimit të tyre, subhanallahu. Atëherë thotë Omeri radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të. Thotë, je ti o i dërguar i Allahut dhe vëllezrit e tu profet. I thotë profeti alaihi salatu selam, çfarë ka këtu, thotë, për tu mahnit, thotë. Ndërkohë që neve profetëve të Zotit shpallja e Allahut na zbret, pra mos jemi ne që na zbret shpallja e Zotit drejt për drejt, kush do jetë? Thot dikush tjetër, janë shokët e profetit. Thot profeti alayhi salatu wasalam, thot, e çfarë ka këtu për tu mahnit, thot, ndërkohë që un jam midis jush, e shpallja e Zotit vjen, thot, tek un. Atëherë i thot profeti sallallahu alayhi wasalam, thot, inma a'jabu an-nasi imanan hum ummati amanu bi wa lam yarawni. Vërtet për të mahnit me besimin e tyre janë besimtarët e ummetit tim, të cilët do të vinë më pas. Më kanë besu, thot, edhe pse s'më kanë pas, subhanallah. Mahnitet profeti alayhi salatu wassalam me besimin tat. Mahnitet profeti alayhi salatu wassalam me besimin tat, vallahi. Mahnitet i dërguari i Allahut, ç'është kjo tezkia, ç'është kjo referencë e bukur, ç'është ky vlerësim i madh nga i dërguari i Zotit për besimtarët dhe një prej tyre jeti vllajim, edhe ti motra ime. Të cilët do të vinë më pas sot, nuk më kanë parë, megjithatë do të mbesojnë me shpirt edhe me zemër. Vallahi. Nuk kemi mbledh sot vetëm se për hatër të Allahu Gjeleshanu, besimin që kemi në Zot për Allah, besimin që kemi në zemër për profetin alayhi salatu selam, besimin që kemi në zemër për fjalën e Allahut për Kur'anin, besimin që kemi në zemër për gjithçka që na njoftoi Allahu Gjeleshanu për çështjet besimin në ahiretin e tjerë me radhë. E lusë Allahu Gjeleshanu që net na e forcoj besimin, që net na i përforcoj zemra tona, që net na japi stabilitet në besimin tonë, që ne ditën që do të vi që do të dërzojmë shpirtin, ta dërzojmë shpirtin si besimtar. E inshallah Zotit na zbardhë faqen këtë jetë edhe ditën që do të dalim përpara Tij. Ju që adhuroni Allahun, ju që besoni Allahun Xheleshanu, që frekuentoni shtëpinë e Zotit, mahnitet i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam me besimin tuaj. Madje i dërguari i Allahut shprehte edhe mall për besimtarët që do të vinë më pas. Wa didtu anni qad ra'aytu ikhwani. Do të dëshiroja, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, që ti shikoja, thot, vëllezrit e mi. I thon sahabët, a nuk jemi ne vëllezrit e tuaj dërguar nga Allahu? Thot, jo, thot. Jo në këtë kontekst. Ju jeni shokët e mi që më shoqëroni, keni vlera të tjera, ama vëllezrit e mi, thot, janë ata cilët do të vinë më pas, me gjithë shpirt e me gjithë zemër do të mbesojnë mua, thot, edhe pse s'm kanë pasi ti. Do të dëshironin sikur të kishin jetuar me mua, thot, edhe të mbështesnin me pasuritë e tyre edhe me familjet e tyre.
E profeti alayhi salatu wassalam, ndërsa un thot, do t'i pres ato thot tek haudi, pra tek burimi, që t'i japi ujë profeti alayhi salatu wassalam me dorën e tij të bekuar nga uji i burimit të tij. Transmeton Ebu Xhuma radiallahu anhu, thot, ishim thot për drek me profetin alayhi salatu wassalam. Dhe ishte bashkë me ne Ebu Ubejde Amr ibn Jarrah. Thot, tha, oj dërguar i Allahut, pra Amr ibn Jarrah, Ebu Ubejde, thot, oj dërguar i Allahut, a ka dikush, thot, që të ketë, thot, mirësi më të madhe se sa ne? Besuam, thot, tek fjala jote, tek kauza jote, tek shpallja jote, dhe u bëm besimtar, thot, dhe të bëm krah, thot, për gjithçka, edhe me gjithçka që posedojmë ne, me gjithçka që neve posedojmë edhe kemi, gjitha i vumë shërbim të kauzës tënde dhe të besimit tënde, ja Resulullah. I thot profeti sallallahu alajhi wasallam një gjë, thot, po thot, ka thot, janë thot, njerëz që do të vinë pas jush, dhe që do të besojnë edhe pse nuk më kanë parë. Sheikh Albani thot, hadith sahih. Pra, ka edhe transmetime të tjera dhe hadithe të tjera që janë me kuptim të afërt, më zgjatemi shumë tek kjo pikë. Vallahi është mirësi e madhe për ne, që nuk e patëm fatin të jemi në kohën e Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, për këto vlerësime të vëra, edhe për këto konsiderata nga i dërguari i Allahut, i cili mahnitet me besimin e gjithë secilit për ne në këtë kohë që është plot me sprova edhe plot me sfida. Unë desha të ndalem pak sot me lejen e Allahut xheleshanu, duke menduar që edhe të ftuarit e tjerë që do vinë më pas, se është varg me ligjrata Zotit shpërblef të Xhamet, se janë shumë të bukura, edhe ne te xhamia jonë elhamdulillah do të organizojmë, kemi filluar me organizimin, të parin edhe ne kishim amëlsinën Hoxhën, Allahu ja shpërbleft. Dhe janë shumë të bukura dhe domosdoshme se ne na përgatisin për Ramazanin. Vallahi Ramazani është mundësi e madhe, pasha Allahun. Domthon atij që ja mundson Allahu xheleshanuhu me arrit Ramazanin, vallahi i ka hap dyert e xhenetit, i ka hap dyert e xhenetit. I ka falaj shumë, vedhëm qëfë se je dështak, do më thonë, komplet, edhe në qëfë se nuk do me ungrit, edhe nuk do me evoluat, edhe nuk do me lëviz fare për vetën tate. Ama mundësit janë shumë të mdhaja për Allahu Gjeleshanu, për gjithë se cilin që i mundëson Ramazanin. Dhe përgatitja për Ramazan është si përgatitja për namaz. Në qëfë se njeri ju e filon përgatitjen për namaz, që për para, do t'ja marri shpërblimin të plot namazit dhe do t'i quet shpërblim edhe ajo, edhe ajo periudha para namazit, madje edhe pas namazit kur e shoqëron, siç transmetohen hadithet, kur rrin vend përmend Zotin, nuk flet me njeri, nuk kthehesh majtas djathtas, domethënë edhe rri përqendrum tek ajo, tek ushqimi dhe tek karikimi shpirtëror që ka fal namazin. Po ashtu edhe Ramazani. Nëse do të fillojmë përgatitjen shpirtërore, të fillojmë të futemi në atmosferën e Ramazanit që përpara, pasha Allah, unë do ta kapim që në momentin e parë mirësin e Ramazanit me lejnë Allahu Gjeleshanu. Unë sot zgjodha që të flasë për diçka tjetër, jo për Ramazanin, se do ketë ligjratë për Ramazanin, insha Allah, plot. Unë desha të them diçka që e kam kuptu edhe vetë, nga vetja ime dhe nga ledzime, dhe më thonë nga jeta, kemi parë nga eksperienca. Dhe më thonë, sa doj që sprovat shtohen, sa doj që sfidat në jetë rriten, pasha Allahun, elhamdulillah, këtu në xhami ka vëllezër që janë të vjetër, janë shumë të vjetër në xhami, që në fillimet e demokracisë që është hap xhamia, i majmë men vëllezërit, elhamdulillah, po ka edhe vëllezër të ri, sa më shumë të shtohen sprovat edhe sfidat, pasha Allahun mos të të shkojë nër men, që t'i kesh nga rruga e vërtetës dhe nga rruga e drejtës, edhe të fillosh dalësh ke manovrat edhe ke pisliqet, vallaj. Rrike e mira, rrike e drejta, bëj sabër dhe durim, skalite vetën tate me durim edhe me sabër. Edhe mos e harro kur, po ta themë, do t'jap shembull inshallah me lejen e Allahut. Sido që të vinë kohët, sido që të vinë sprovat, inna Allahu la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allahu nuk e hum vepërmirin, nuk e hum atë që është me të mirën. Allahu xheleshanu do të bëhet suport i yt derisa ti jesh me të mirën edhe derisa ti jesh me të drejtën edhe me të vërtetën për Zotin që është një dhe një vetëm. Vlezër të dashur, ne kemi dëgjuar për mrekullinë e Isra'n dhe të Mirajit, e Isra'z dhe të Mirajit. Profeti sallallahu alaihi wasallam në fillimet e shpalljes tij kishte për krah bashkëshortën e tij që e suportonte shumë nga ana shpirtërore, e mbështeste shumë. Imagjino njëri i mirë që e kishte në shtëpi dhe gjithmonë i jepte zemër në kauzën e tij, në thirrjen e tij. Gjithashtu kishte edhe xhaxhajin e tij. Profeti alayhi salatu wasalam që e mbronte aty në Mekë,
Se ishte njëri me i fare reputacioni. Dhe në një moment, i ndahen nga jeta të dy shumë pranë pra, me periudhë kohore. I ndahen nga jeta dy mbështetësit më të mëdhej profetit Ali Salatu Selam nga njerëzit e afërt që kishte. Dhe ju prej pra një support edhe një mbështetje e fort. Njëriu, ai profeti Ali Salatu Selam njëri ishte, si që jemi edhe në njerëz. Dhe kjo, do më thonë, kjo profetin Ali Salatu Selam e bëri që të vijet në vizje, që të shikoj edhe dëgjej, do më thonë, edhe për krahas tjerë. Subhanallah, unë ndje keq profeti Ali Salatu Selam. Dhe pas kësa ngjarje mendoj që të shkoj në Taif, që t'i ftoj njerëzit e Taifit për në fe. Tregohet edhe thuhet se dikush e kishë marrë vesh që dëshkonte profeti Ali Salatu Selam dhe Kurejshet ose mushrikët e Mekës lëvizën për para dhe kapën ato tre kokat e Taifit që drejtonin Taifin, sëndonin Taifin. Kur ka shku profeti Ali Salatu Selam Taif, takoj me parin e Taifit dhe ishkoj gjithse cilit në vete nga këto tre parije e Taifit. I pari i tha, o, bo, tha, profet ti tha, hej, zotim, ma, tha, po pse mos ti e mu, tha, po tjeshti, të utalë. Kur shkojt e tjetër i tha, po nuk gjeti Allah, u tha, tjetër me dërgu, përveç teje, do nënë me fjalë fyse, dhe ashtu, pa as një arsye dhe pa as një sebep, të tre refuzun në formën më të keqe, në formën më përçmuse. Kur ju shkëput nga jeta Xhaxhaj dhe bashkëshortja, profetit Alei Salatu Selam të rëgon e Bubekri, thot e shifja, thot profetin Alei Salatu Selam, kur heste rrugët të rishni prej robash në Meke, e të rishni prej robash, deri sa thot e kam pa, thot që edhe në toke kanë hutë, subhanallah. Kur u falte i vinim plëncin e deves, gjithë historit që i dini. Dhe përveç që e refuzun Taif, përveç që e refuzun formën më përçmuse, i nxorën edhe fëmijët edhe sufahat, do më thonë mendje lehtët, i bën koridor, edhe fillon duke i gjyt me gura profetit sallallahu alaihi wasallam, deri sa u gjakos, bashkë me sahabët. Imagjino, thërgot dikush prej sahabët, profetit Ali sallallahu alaihi wasallam, thot, vallaj, thot, kur e pam këtë skenë, imagjino koridorë, bën këshu koridor, kolonë këshu, edhe u futën siç e kemi pas bënë për para, për shumë që ashtu, dhe kur kalotën e njërë që i gjushin gjithë, këto me gura, subhanallah. Thot, kër e kam pa profetin Alei Salatu Selam në gjendje, thot, vallaj, thot, nuk disha, thot, ju bon amburoj, thot, nuk pëpytësha mo që ambishin, mu thot, gurë në për trupën, vetëm mbrosha profetin Salallahu Alei Salam. Imagino qëfar goditje, qëfar goditje edhe qëfar përjetim, qa boni? A i kërkoj pushtet? A i kërkoj pasuri? A i kërkoj me sakrifiku fëmijët e tyre kalamajt, asi, gjo nga këto, vetëm thjesht, besoni Allahun një të vetëm, subhanallah, besoni Allahun një të vetëm, dhe dvi kjo përgjigje, se njëri ju mund të thotë, shumë, ja zdu, thotë, falim një e shumë, shift të rezin ta dhe shift drejtimin ta, po dvi kjo loj përgjigje, në këtë loj përçmimi, dhe në këtë loj armiqësie, a i shumë u të rëndit profeti, Alei Salatu Selam, deri sa kanë hik, kanë hec, dhe më thënë, dhe kanë dalu profeti Salallahu Alei Selam, Karnul Menazil, Karnul Thalib, kanë nalu profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe e ka gjetë vetën duke bo dua, Allahume inni eshku i lejke dafe kuveti, o zot për paraqes për para teje, dopsin time, wa qillet e hileti dhe pa mundësit e mija, wa hewani ala nas, dhe mos vlerësimin e njerëzve ndaj meje, pra peshen e vogël që kam ke njerëzit. Ndorën e kujt do të mblesh, thotë Allah. Ndorën e një armiku, apo ndorën e një tafrim që nuk mblesoj, tjerë, me rallë duaja, dhe thotë ti e zoti i qeve dhe i tokës, drita i qeve dhe tokës, dhe thotë profetë sasrem, thotë, e nëse ti thotë, in lem jekun bik e gada bun aleje fela u bari, nëse ti nuk e i dhrumë me mua Allah, unë nuk e kam problem të gjithë këtë që hoqa. Mbas kësajnë do dhije, mbas sajnë gjarje, që duket si kur gjërat po shkojnë për keq. A ka më rëndë, dhe më thonë, të të sulmojnë derin këtë loj grade, edhe të të mbyllen rrugët duket si kur gjërat po mbyllen edhe nuk po hecin, i madhi Allah,
Profetin alayhi salatu wa salam me merr për një sradhën Miraj, subhanallah. Me i hap dyret e qellit dhe me i tregu Allahu xhelleshanu se nëse ty nuk të vlerëson njerëzit dhe nuk ndihmon njerëzit ta dish se suporti i Allahut kur thot nuk është ndërprerje për ty. Kur nuk është ndërprerje për ty. Dhe e çoi Allahu xhelleshanu me një cak që as Xhibrili alayhi salam nuk mund shkelte aty, mund të shkote aty. Më afër dhe më pranë Zotit, sa nuk kishte qenë askush tjetër për krijesave. Dhe i fletë Allahu xhelleshanu drejt për zdrejti Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Vllaim, aty ku po mendon se është duke të umyll rruga, dhe aty ku të vje shejtani dhe të bëhet sprov, që me ndru kraun nga e mira me kaluke e keqa, pasha Allah unë qëndro. Vallahi qëndro se është duke të pa Allahu xhelleshanu. Ne e nasprovo Zotin këtë jetë. Tu nuk është xhenet, këtu është sprov. E ka momente që janë të vështira, ka i herë thot me një, po pse duhet me një kështu, dhe ja, tjetri thot për shumë. I boni, qa boni, heci, unë grit, vazhdoj, kurse unë ngella gjasme me drejtën, fillot, bëhet sprov. Njerëzit që lëvizin, edhe që qarkullojnë, mbase të thonë, edhe të inspirojnë menje që nuk është trendi me hec kështu si që hecën ti, si që hecën ti. Po trendi është tjetër gjë, ti jesh i shkathët, lëvizesh, bësh në pislik, bësh në gjë. Vallai ki frik Allahun xhelashanu. Ajo që ka për të ardhur do të vi, edhe kërkojmë formën më të mirë dhe më të ndershme, kur mos hum nga parimet. Sido që të vinë vështirësitë, suporti i Allahut xhelashanu është me ata të cilët pra i mbështeten Zotit xhelaluhu. Yusufi alayhis salam. Në momentin që i thurin kurth për ta çu në imoralitet, në një vepër shumë të shëmtuar. Imagjino, kur efton në imoralitet, bashortja e ministrit, i krijon gjithë kushtet edhe rrethanat. Kale me adha Allah, vetëm për vetëm, djalë i ri, subhanallah. Djalë i ri, për para kishte një femër të bukur edhe me pushtet. Qa kuptimi ka femër të bukur edhe më pushtet që është edhe ke hadithi që janë 7 grupet që shtrehojnë në harshin e Allahu Gjeleshanu ditën që s'ka hije përveç hije së arshit Allahu Gjeleshanu vë regjullun dhe atu imretun dhe atu mënsibin vë gjemal fe kale inni e khafu Allah dhe aji bur ose i djal të cilin e thërret edhe efton për imoralitet një vajz e cila ka bukuri po ka edhe post ka edhe pushtet ka edhe pare. Qa do me thonë? Do me thonë që në qofë se ti shkon të këdëshira e saj unë ngrite, kalove, të mush me pare edhe të hapë rrugët. E në qofë se ti nuk i bën atë që donë ajo, mund të të bëjë dhe domë. Si që i bën domë edhe Jusufit në pamjet parë. Si që dëmtun edhe Jusufin, alisina. Kale in ni e khafullah, kam frikë Allah unë gjeleshanu. Subhanallah, në momentin e parë, që i thurin kurthin Jusufit a.s. Tha kale me adha Allah, tha mrujt Zotit, tha. Innehu rabbi ahsen e me thuaje. Tha, ministri, tha. Më ka majt, tha, si fmihën e vetë. Më mirë nuk bohet, më ka trajtu, thot, si njeriu në vetë, subhanallah. Më mirë se kam nejtë në shpinë e ti, thot. Ka trajtu, thot, dhe më ka besu, thot. Pasha Allah, unë është gjëja më ullët, ta thysh mbes njëri, po akoma më ullët është, ta presësh mbes atë që të ka bo vetë mirë, subhanallah. Atë që u munu me të nejtë edhe me të majtë, në ditën që ke pas më shumë nevojë, ditën që ke pas halin më të madhë, kalove halin, marove punët, u harun të gjitha, tak e pret mbes aty ku nuk e pret tjetëri, subhanallah. Innehu rabbi ahsen e me thuaj, më ka trajtu aq mirë, thëtë si mund t'ja bojën atitë. Innehu la yuflihu dhalimun dhe regullin dhe parimin hynor që e shkryti Allahu Gjeleshanu në Kuran bespremit edhe zulumqarët nuk bën hajër, vallaj nuk bën hajër ata që meren me tila gjera pra atëherë në këtë moment që thot Allahu Gjeleshanu wa laqad hammat bihi wa hamma biha kur ishin vetëm ju afru për pak thot ju bos provë dhe desh u sprovu, deshra, u ehem me biha, edhe Jusufi a.s. Leula en rea burhane, rabbi, si kur mos kishte pa, thot, argumentin që ishfaqi Allahu Gjeleshanu,
Ka shumë mendime për argumentin. Thuhet që Allahu Xheleshanu i ka treguar pamje babën e vet që kishte vite që ishte profeti i Allahut, por kishte vite që nuk ishte pa dhe imagjino sikur e qortonte, i hapi pamjen, sikur e qortonte baba vet çaj duke bëu kështu. Më përforcu Allahu Xheleshanu Jusufin alayhis salam që mos bitem gjinof. Paska i gjon, në momentin që i hap rrugën gjinofit, e bëi gjinof. Pastaj ka gjinove që të rreqin njëna tjetrën, zhytesh. Edhe shkon pislik, pastaj hapet e keqja, edhe vazhdo rrugën e keqja, subhanallahu, të bëhet më e vështirë akoma me u tërheq. Pse boni Allahu Xheleshanu këtë punë për Jusufin alayhis salam që dalim neve ke fjala jon, ke dhalike li nasri fa anhu su'a wal fahsha. Jo çdo kujt ja hap Allahu këtë argumente që ti largohet ti ruaj nga e keqja. Kështu veprum neve thot Allahu Xheleshanu që neve ta runim nga e keqja dhe nga e turpshmja. Innehu min ibadin el mukhlasin, sepse ai ishte për robët tan sinqer. Nëse je i sinqer, nëse je i mirë, nëse i renditesh ke e mira, nëse e don Allahun me shpirt, nëse bë sabër dhe do menet ke e mira, pasha Allahun ka për suportu Allahu Xheleshanu, edhe ke për tani edhe ti, ke për ta ndier edhe ti suportin e Allahu Xhelle Xhelalu. Bilali radiallahu anhu, muezini i profetit alayhi salatu wasalam, kur dëgjoj për thirrjen e profetit alayhi salatu, ishte slav nga Etiopia. Kur dëgjoj për thirrjen e profetit alayhi salatu wasalam, e pa dërguimin e Allahut, ju mbush zemra plot. Desh Allahu, atë që uzo Allahu, nuk ka kush ta humbi. E merr vesh pronari i tij dhe filloi duke e urdhëruar që të kthehet nga feja dhe nga besimi i Muhamedit. Ti thot slavi im, thot do me besu, unë thot pranari jatë, për si e po këti këtë punë, thot palje e në time, koncepti, e kupto, ja tërshëm, komplet palidhje. Dhe fillon ta shtrëngoj, fillon t'i bëj presion, deri sa e nëzori, si që dhjet historia, duke i vonë gurë në shkretir, dhe i thoshte, nuk ke për të shpëtu, thot, ata ty ka për dalë shpirti, deri sa të lutesh, thot, për latin edhe për uzanet më kërkosh, mu thot, nim thot edhe të lesh thot fenë e Muhamedit. E Bilali që thoshte ahadun ahad, që e di gjithë ummeti islam subhanallah fjalën ahadun ahad prej Bilalit. E në momentin që vin ditët edhe kalojnë ditët, Bilali që ishte sklav nga Etiopia, nuk e vlerësot e kush, si ishte as venalia, tu ishte i ardhur subhanallah nga Afrika sklav. Imagino kur futet profeti alayhi salatu wasalam triumfator në Qabe, përshliru Qaben, edhe pastron Qaben nga idhujt, thot ku është Bilali, thot, të ngjitet thot në thrasje e zanin. Dhe mbi supet të sahabëve, të Bubekrit dhe Omerit, ngjitet Bilali për në Qabe, deri sa thot Sufjani, Ebu Sufjani thot, vallahi thot, se kisha menu në i herë, thot, se dëshifsha këtë sorën e zez duke u ngjit mbi Qabe, subhanallah. Shef gjithë të lëvizje që përbote Muhamedi alayhi salatu wasalam me besimtarët dhe fillon me veten e tij duke mendu, thot, ah, thot, ku erdi kjo dit, me veten e vetë, duke mendu, ah, ku erdi kjo dit, thot, të kisha pasi ushtri, thot, edhe ta sulmosha Muhamedin, e të qitësha gjithë zvarë nga qabja, thot, edhe ta shirosha qabën prej këtyne, thot. Ndërsa profeti mendote, me veten e vetë, ndërsa profeti sallallahu alayhi wasalam thot, wallahi, thot, len te falë, pasha Allah, unë thot, s'ke për ta bo, thot. Kemenime të Ebu Sufjanit. Pasha Allah, unë thotë, s'ke për ta bo. U prej Ebu Sufjanit. Tha, po kjo ku e mori vesha, po menojnë, subhanallah. Imagino, ato njërës që Bilalin e shkelnin me këmp, dhe deri dje e dhunonin, dhe e përçmonin, dhe i bonin presion që t'lej rrugën. Subhanallah. E ngre Allah u Xheleshanu dira ty sa që i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, pasha Allahun thot o Qabe, thot je madhnushme dhe ke madhri të madhe tek Allahu Xheleshan, ke madhështi ke Allahu, po madhështia e Bilalit është më e madhe subhanallahu. Rri me Allahun Xheleshanu, rri ke e drejta, rri te e mira, duhet me bëj çik durim. Duhet me kërku ndihmë me durim edhe me namaz, wasta'inu bis sabri was salah. Do von jo direkt robi më u dorzu. Jo direp robi do më thonë me edhon vetën. Tregoj qikje dhe Allahun Xheleshanu me shpirt. Jo në momentin e par, njërë jo të fillojt me ndoj keq për Zotin e ti. Fillojt lëkundet ke besimi i ti. Fillojt lëkundet ke parimet. Ky namaz që falim neve, vallahi është begati e madhe për Allahun Xheleshanu.
Pse thoshte profeti alayhi salatu selam rihna biha ya Bilal. Na rehato me namaz o Bilal. Po mirë vllajim, në momentin që neve na vjen namazi, kot me të pyet për Zotin. A rehatohemi neve me namaz? A rehatohemi neve me namaz? A kënaqemi neve me namaz? A ndjejmë neve kur po falemi sikur shpirti jon zgjerohet krahërori edhe mbushet me energji pozitive, edhe lehtësohemi shumë, edhe na përshkon kënaqësia të gjithë qenjen ton, a ndjejmë kështu namazin kur e falim? Çka kuptimi ka fal namazin e përmenda edhe me ligjëra tjetër? Pasha Allah, unë jam shoku, vallahi, para ca vitesh më ka bova ki, jam trondit, Allah nuk i kam dhënë kuptime dhe zgjidhje. Keni pa vlezit, mashallah, që dhe më thonë, garojnë për safin e parë, kush e kap safin e parë nga i herë edhe këshu me knajsi me njëri tjetrin. Një nga ato ishte dhe kjo vlaj që thamun. Kur më ka ardhë prindi vetë ke xhamia dhe më tha vallaj, tha hoqë, tha amon, tha jem menu shumë herë, tha me të ardhë, me të takutha, për filanin, po i thashun, mashallah, kemi qënë të mjë kërën, po qa qënë i mirë, tha se një litë më vonë dorë, për Zotin. Allahu Ekber. Tu gjemu safin e parë me shokët, këne i vete dorë prindit, vallaj, këtë se kam kuptu në i herë, dhe i sot nuk i hapë zidhje. Falë namaz, sa dalësh nga namaz, ke rruga si gjahil, e udhu bila. Falë namaz, kur delke biznesi pasaj ke tregtia, si ti bësh në i manover shokët, ose ortakut. Falë namaz, edhe pasaj me klientin, ku ti bësh në i hile, vallaj, është turpi Zotit, pasha Allahun që është një. Më vend se me falë namazë dhe kur dalësh për jashtë ta kesh shpirtin edhe zemrën namazë, se ke qenë duke komuniku me Allahun, a nima dhe shtina Allahut kur falësh, kur kënohë Fatihan, El Fatihan kur e kënon, a ndjenë për shumë që Allahu është shumë i vëmendshëm ndaj teje në kohën që ti po falësh, si që thot në hadith, që kur robi këndon surën El Fatiha për çdo ajet, Allahu i përgjigjet ati edhe i jep atë që i kërkon robi i ti, a ndjenë kështu namazin, apo se ndjenë kështu namazin? Sepse gjithë se cili namaz ka komunikim me Allahun Xhelesha, apo thjesht na është këtu namazi në lëvizje mekanike që i bëjmë edhe elhamdulillah e krymur, e hatum, e hoqëm, e audhu billahi, Zotin na falë. Inna salate tenha anil fahshai wal munkar. Ky namaz që falim neve ka shumë funksione. Një nga këto funksione është që ndalon nga veprat e ulta dhe nga veprat e fliqura. Nga veprat e ulta edhe nga veprat e fliqura. A i falë të namazin, turbi Zotit. Allahu ju zoft, Allahu ju zoft. Thoshte mere, thoshte se e ketë pastor, thote se unë jam besimtar, nuk bej hile, thote. Mere, thote, peshen edhe cilësin e ketë ama me u dhe bila, për Zotit. Se unë falë namaz, thote nuk bej hile me këtë gjona, tu punu me aroma vla. Tu e përdor fen, diri me këtë tashu. Koncepte, nuk e di, dhe më thonë, është turpi Zotit, do më thonë, këne u shqe familin me haram komplet, dhe përdore edhe namazin që të të heci harami. Vallaj, e të regova i rast tjetër, ishte njoni, e kam përjetu vetë, edhe më kalodhë shumë, për Zotit. Në biznes, tha të marë, tha, edhe t'ja plekët, a vashavasht marë, t'ja plekët. Shkoj, po shkoj ca, merë telefon hiqë, merë, po më po do vion, do kalojnë hiqë. O, vla, 4 vjetë, o vla, 4 vjetë. Vetëm të rejtë, e të rejtë. Falë 5 vaktet. Vallaj, turp i islamit edhe turp i fesë prej këtyre njerëzve. Au, edhe në fund fare, dhe më thonë, ke parasysh me dalë qumë shi nonës prej unëve. Në fund fare, pëse me zorë, me punë, me këshu, se lek nuk dhamo, me punë me kështu, me erdi pas taj, tu qeshë si kusë kishë në dha si gjo. Unë kur i folë që au bosha keqë, 20 minuta në telefon, ka i kam pasë edhe fëmijet me vete, a i shumë i folë që, me shumë edukat, me shumë hama, subhanë Allah, me evonë si kletë tjetrin, për hakun tim. Dhe, i thosha fëmijet mi, kur të mjusha telefon, i thosha, vallajt, më kështë folë në një mu këshu, nga dheu do t'i gjesha leket, vetëm i aqun. Pasha Allah. E gjitha jo e folme, nga shuma që ishte gati 7 milionet sa lek vjetra, po them, se nuk ishte ne i shumë me vdek, elhamdulillah, ja, jemi gjallë vazhdemi edhe. Gjitha e folme që argjoshan vite tak, jep të 200 euro, 200 mil lek. Oh, thosha, subhanallah. Më fund fare, kur i lau gjitha me pun,
Ka ndodhe një kështu ti hoxha, po në morën dhe goma. I lau gjitha më thamu, hoxha tha, tash i thama bo, Allah, vlaj tat, oh, subhanallah, nuk e doja vetën, thash, pasha Allah, më thash për lekët, thash, i lave, Allah, nuk ka problem. I gjost të bëja Allah kur. Figurën e turpit që jep islamit, ti thash, si pezvak, se di gjithë zona këtu, thash, e ti falesh. Me mu, thash, elhamdulillah, unë jam hoxh, jam imam, e kam kuptu, thash, elhamdulillah, që islami s'ka lidhje me këto gjona, është tjetër gjo feja. Po figurën e keqe që boti si musliman, thash, me këtë lloj sjellje, thash, kshu, si që boti, thash, duke i rrejtë, duke i mashtronjit, kësë të bëj halal kuri, thash, pasha Allah, unë kifri ka Allah, unë i thash, Allah, mos u prezento me asë i ven si musliman që fal vaktet, si ti thash në anafulli që thash, Allah, për Zotin. Ure të falesh 5 vaktet, e të kesh menje me i bo golin tjetrit, vallaj, kjo është turpi Zotit, me ecë me ile, po mjafto më robja Allahut, kjo e jotja, për Zotin. Ure shif hakun tatë mërë, vallaj. Ure, procesi i përmisimit, procesi i regullimit, është proces që vazhdo me njëri unë gjithë jetën. Unë e kam thonë e them, është e kuptushme dhe nga tekstet fetare. Njëri të përkryrë nuk ka, njëri pa gjynofe nuk ka, njëri pa të meta nuk ka, ama nëse njëri ju mundohet që të përmisoj vetën e vetë, dhe ka qëllim që të bëhet më i mirë gjithmonë, ja po vje dhe Ramazani, alhamdulillah, do më thonë, falesh, ulesh në xhami, rrije, përmen Allahun, bo tobe, thuj shala do bëhet më i mirë, për ditë, mundohesh të reflektosh mirësi dhe të rezatosh mirësi gjithane, në qovë se jeme këtë qëllim, dhe ti do më u përmisu, dhe ke qëllim pra gjithë kohës tate, vallaj, nesëm ja dërzu shpirtin Allahut, pasha Allahun, mos ki frikë, edhe mos i ke merak fare, se vallaj ka përneru Allahu Gjeleshanu. Tjetëri, si që është në adit sa, kishtë e vra 99 veta, e boni edhe 100, e këputin atët funit që i tha s'ka tobe për ty, dhe kur erdi kerobi menqëm, që i tha ke njëru menqëm, tha ti nuk jetë do të më me këtë tokë, tha se këtu, tha, ty të provokoj, nuk është ambjent për ty, duhet ndrosh ambjent, shkosh ke njërzit e mirë, ke toka mirë, shko atje, tha, e me lejnë Allahut, tha, ishala mund ke tobe dhe falje për ty. Ndrosh jetën komplet, njerëzit, ambientin, shoqërinë e kështu. Dhe niset për rrugës, vdes rrugës. Pra, kishte qëllimin e përmisimit me veten. Kishte qëllimin e përmisimit me veten, akoma sa arriti atje. As nuk thuhet që ndryshoi edhe pastaj vazhdoi bën jetë tjetër, jo sa arriti dot. Ama u nis me këtë njetë, vdiq rrugës, e përfshiu mëshira Allahut. Subhanallah. Në qoftë se do të rrim me qëllimin që do të bëjmë më të mirë dhe përpiqemi për këtë punë. Dhe pashallahu po ju them, qofse njeriu do të ketë qëllim që të bëhet gjithmonë më i mirë, duke filluar që nga njerëzit e afërt, që nga familja, nga bashortja, nga fëmijët, nga nona, baba, nga vëllezërit, motrat, nga të gjithë njerëzit. Me radhë komplet ke puna, ke kolegët, ke komshinjt, ke të gjithë njerëzit, edhe ke njerëz që janë rrugë. Për Zotin e Madh, ka për të pa Allahu Xheleshanu me mëshirën e Tij, edhe ke për të qenë inshallah për njerëzve të fituar, me lejen e Allahut Xheleshanu në dynjë dhe në ahiret. Të rrimë ke e mira, të rrimë ke feja Allahu Gjeleshanu, të rrimë të porosit e Allahu Gjeleshanu. E si do që të vinë situatat me durim edhe me namaz, inshallah, me lutje, me lejën e Allahu Gjeleshanu ka për në dhonë Allahu suportin e ti dhe do të najapi rezultatet më të mira, inshallah, në çdo situatë, me lejën e Zotit. Musa a.s. e mori popullin e ti, Musa a.s. ka moment shumë të bukur me magjistarët, është histori madhështore, ka moment shumë të bukur dhe moment që mori popullin e tij, domethënë ka kush e di se sa momente që janë të mrekullueshme dhe janë shumë të bukura, vallaj, janë gjigande. E mori popullin e tij që më shku atje ku i kishte premtuar Allahu Xheleshanu më shku. Këto ka premtuar. Dhe në këtë moment bëhet pishman faraoni. Faraoni bëhet pishman si i dha leje me hik Musës me popullin e tij. Se i përdorte si sklevër aty, i kishte krapune. A shifni sot ju që a bëhet për krapune? A shifni që a bëhet për krapune sot? Shtetet e mëdha fillojnë, liberalizojnë vizat, bëjnë këto, bëjnë ato se i duhet krapune. Deri dje për shembull ishte ëndër e paralizueshme me shku për shembull në një vend perëndimor. Sot e ke kollaj më kollaj se kur. Njifen patentat, diplomat, njifen këto, njifen ato, njifen ato, gjitha, komplet shkollat, licencat, gjitha. Edhe hajde, thot, puno, thot, të neve, shapë rruga, gjitha ne, sepse ka nevoj për krapunë. Ati i ku krapë punës, qine ca mi veta për herë. E kështë nda qytetin, një kra i Nilit ishte aristokracia, kra u tjetër ishin populli i Musajt, edhe gjithë të sklevrit, këne që punonin, për aristokracin. Dhe në momentin që profeti i Zotit, do me e vazhdu misionin e ti,
që ti marri ti nxjerri nga një jetë llumi, edhe ti çoj ti bëj zotër të vetes, edhe zotër të tokës tyre, subhanallahu, me lejen Allahu, ti ngrej Allahu me besimin edhe me thirrjen e profetit. Imagjino me 100 probleme rrugës, se ishin mësu ato, i kishte hyrë në gjak sklavëria, ishin mësu, 100 probleme rrugës, niset faraoni që me i ndalu. Edhe fillojnë i kap paniku, kala ashabu Musa, inna le mudrekun, ta shitha, u arritëm, na arriti faraoni, na myti. Kale kella, inna ma ije rabbi se jehdin, tha kur, tha, kam me vete Allahun Gjeleshanu, dhe ma udzoj rrugën, nga i kraj ishte deti, nga i kraj ishte ushtrije faraoni, të ishin, nuk ishin ushtri, ishin popull, të parë matos. Ato ishin ushtrije sofistikume. E Allahu Gjeleshanu e urdhroi Musajnë dhe bëri mrekullin. Suporti hynor erdi me durimin, erdi me besimin e plot të emira, të rruga Zotit. Sa kishte vujt Musaj a.s. Imagino me një njëri hipokrit, një njëri diktator, një njëri shumë i poshtër. Sa her që i vite një argument prej Allahu Gjeleshanu, një argument, nëntë argumentet mdha e tjera të vogla sa dush, prej Allahu Gjeleshanu. Sa her që i vite i argument e kapte i fatkejsi, thoshte, o Musa, lutë Zotin tatë që të nëheqit të fatkesi e neve, po në shpëtoj Zotin jutë neve, unë do të lej popullin tatë dhe shifë një të rezin e juj. Në momentin që hikë të fatkesia, takë u këthete prapja, a thot, hiku veta, nuk e qoveti. U këthete prapja, non argumentet mdhaja, sa herë që shpëtojte, prapë u këthete ke e vetja. Nuk i bote shpirti, a që i poshtër ishte, a që i keq ishte. Nuk i bote shpirti me u shkëput nga zulumi. Edhe vdekin ashtu e pati pastaj, dhe më thënë, Allahu Gjeleshanu e boni shembull dhe e boni argument. Vllai im, të rrimte e mira, të rrimte rruga Allahu Gjeleshanu, të rrimte premtimi Allahut, vallaj nuk i humb Allahu Gjeleshanu njerëzit e mirë me lejen e Zotit Gjelle Gjelaluhu. Inshallah me kaq po e mbyll fjalën time, e lutë Zotin Gjeleshanu që na bëj prej sinqertëve dhe inshallah ne i shkruaj shpërblime të gjitha këto momente që kaluam bashkë. Elus Allahun Xheleshanuhu që siç na ka mbledhur, inshallah na mbledhin vendet begata në xhenetet e tij. Elus Zotin Xheleshanuhu mos na turprojnë këtë jetë, edhe as ditën që do të dalim përpara tij. Elus Allahun Xheleshanuhu të çohemi prej këtij mezhlisi dhe na thuhet, çohuni se ju ka fal Allahu Xheleshanuhu gjithë gjunafet. Elus Zotin Xhelle Xhelaluhu që siç e kemi këtë Ramazan përpara të na mundsoj të arrijm. Elus Allahun Xheleshanuhu të na mundsojet, na inspiroj për kushtim në muajnë Ramazanit, të fitojmë shpërblimet edhe sevapet e këti muajt begat. Lusë Allahun Gjeleshanu që dalim, inshallah faqe bardh, edhe dalim inshallah të pranum me këtë Ramazan që kemi për para. Zotë ju nderoft edhe Zotë ju begatoft, Allahu ju dhëndë vetëm të mira në dynja edhe në ahiret. Amin. Allahu shpërbleft Hoxh Bilali, Zotit nderoft për fjalët, për këshillat, me të vërtet, njëri ju ka nevoj që të dëgjoj, edhe kur të dëgjoj edhe me shembuj, sepse shembujt e afrojnë më shumë, si më thënë, atë që thuhet, për këta është të i madhi Zot, i përmen shembujt në Kur'an, sepse shembujt e bën njëri ju më të qëndrueshëm, më të paluhatur, dhe shembujt që përmen një hoxha Zot i shpërbleft, ishë më të vërtet shembujt ku njëri ju kuptonë, se vjen një moment, ai është gjithë sekreti i situatës. E kalove, kthen situata. E humbe, humbet. Çdo njeri prej nesh ka pas situata të tilla në jetë, që është sprovuar, derisa ai ka menuar se s'ka më. Jo pikërisht aty ku ai ka menuar se s'ka më, aty është bërë kthesa. Mjafton që njeriu të lidhet me Zotin. Mjafton që njeriu mos ta humbi shpresën për Zotin. Mjafton që njeriu të mendojë mirë për Allahun Xhelaluhu. Dhe për këtë arsye vjen ky muaj Ramazanit që ne të mendojmë mirë për Zotin, që ne të mbështetemi tek Zoti, që ne të lidhemi fort me Zotin, që ne të reflektojmë me veten tonë, sjelljet tona, të shohim se ku jemi dhe të analizojmë se ku duam të arrim dhe se kjo gjë pa dyshim ka nevoj për para përgatitje. Për këta arsye, kam thënë, Allahu e quajti agjërimin e Ramazanit së jam dhe nuk e quajti imsak.
Pavarësisht se kur ja bën për kufizimin dietarët fjalës si jam thon huel imsaku lugaten agjrim, domethën imsak. Imsak të privohesh nga diçka, pra nuk han, nuk pin, nuk bën marrëdhënie bashkëshortore nga agimi deri në perëndim diellit. As-sawmu huel imsak. Agjrimi është që ti të kufizohesh, të privohesh nga disa gjëra. Pa Allahu nuk e quajti agjërimin si adhurim imsak. Se po ta quajti imsak do të ishte shumë korrekte në gjuhën arabe. Allahu e quajti agjërimin siyam. Dhe fjala siyam vjen nga sad, waw edhe mim që nënkupton përpara mosngrënjes, mos vetëpërmbajtjes, nënkupton kalitjen. Për këtë arsye thuhet në arabisht khajlun sawame, kuaj të kalitur. Pra ky Ramazan, dhe Ramazanet në përgjithsi, dhe agjërimin në përgjithsi, vjen për ta kalit njëriju, për ta kalit në imanin e ti, në besimin e ti, në devotshmërinë e ti, në mënyrë që kur të vi Ramazani, me të vërtet ta fitoj xhenetin, që kur të vi Ramazani, me të vërtet i hiqet emri nga listat e xhehenemit. Mirë po kjo ka nevojë për përkujdes të vazhdueshëm, për përkujdes të vazhdueshëm, sepse ka momente që njeriu luhatet shumë dhe aty duhet me kujtu Zotin. Aty duhet me përmend Zotin, aty duhet me majt veten, se ai është një moment, kaq, vetëm një moment është. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Me të vërtet, në kulmin e vështirësisë, Zoti sjell dy herë lehtësim, jo një herë. Dy herë lehtësim. Pra ta lehtëson situatën që ta kuptosh se çfarë po ndodh dhe të jep zgjidhjen. Zoti shpërbleft Hoxhi dashur, Hoxhi nderuar, Hoxhi Bilali për ligjëratën, për fjalët, për këshillat, sepse më të vërtet ishin shumë me vendësi gjithmonë, jo vetëm këtë herë. Zoti shpërbleft. Allahu e ka nderuar Hoxhin me zonën e bukur, po edhe me fjalët e bukura, edhe me këshillat e bukura që na dha. Zoti të rujt, Zoti shpërbleft, Zoti apoft marr ty. E të gëzoft Zotin fëmijët e tua dhe Zoti ta boft marë ty e gjithë neve, gjithë dhe bashkë, Zotin a boft marë e mirë, e në gëzoft Allahu Xhelel Xhelaluhu në vetët tona, në shnetin tonë, familjen tonë, në fëmijët tonë, në i boft Zotit devotshëm e në i lënt Allahu në Islam, sepse ata do t'jenë në bast nesh librat tonë të hapur, ose librat mirë, ose librat këqi. E ata që nuk janë të martum, Allahu i martoft. Allahu i martoft. Mos i zonë të Ramazoni beqar. Amin. Mashallah. E vetëm që u tha amin, po u trondit xhamia, mashallah. Normal, elhamdulillah. Mirë vëllezër, atëherë do të bëhemi gati për namazin e jatsis së kardh koha. Me shpresën e Zotit Xhelel Xhelaluhu, me datë 8 mars do të kemi një hoxh nga Mali i Zi, nga Tuzi i Malit Zi, shqiptar hoxh që flet shqip, pra hoxh që kemi mbaruar shkollën bashk edhe profesor në medrese atje. Është i dashur dhe është i ëmbël dhe unë mendoj që do të përfitojmë prej ligjëratës së tij. Quhet Xhevahir Arifaj, ka mbaruar shkollën në Medinë dhe me numër kemi konsultuar dhe me Hoxh Bilalin. Hoxha ka ftu disa hoxhallar, unë ftova disa tjerë, thashë që mos kemi përplasje me njëri tjetrin, kemi koordinuar edhe datat edhe emrat e hoxhallarëve. Kështu që me shpresën e Zotit e radhës e jona do të jetë me datë 8 inshallahu taala. Zoti ju nderoft, Zoti ju shpërbleft e na bashkoft Allahu vetëm për hajër edhe për të mira. Zoti ju rujt. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.